Valdhja dhe kënga popullore kanë pushtuar mes ditën e së mërkurës qendrën e qytetit të Tursit. Atmosferës së festave i është shtuar koncerti i traditës shqiptare. Ka qenë ansambli kombëtar i këngëve dhe valeve popullore që performoi për artdashësit e qytetit bregdetar me një koncert të veçantë, dedikuar totalisht traditës tonë shqiptare. Dhe sheshin liria, antarët e ansamblit përcollën nëpërmjet artit të valles dhe këngës historinë dhe vlerat tona kombëtare. Të pranishmit që ndoqën ishin të shumtë, të cilët duartrokitën artistët e ansamblit. Koncerti u mbaj për më tepër se një orë dhe ishte pjesë e aktiviteteve për festat e 28 dhe 29 nëntorit në qytetin e Durrësit. Ky koncert u organizua falë mbështetjes së Bashkisë së Durrësit, Ministrisë së Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, Teatrit Kombëtar të Operas Baletit dhe Ansamblit Popullor të Qendrës Kulturore Aleksandër Mojsiu.